paktu në pëlqyshmërinë që zoti Berisha ka në Shqipëri, jo në Kosovë, siç po e shohim sot ne, po me të dhënat që kemi pasur përpara, që kemi mundësi të krahasojmë tani në raport me pëlqyshmërinë që ka në Kosovë. Sa më lart është, dyfish më lart. Domethënë e pëlqejnë dyfish më shumë në Kosovë shqiptarët se sa në Shqipëri. Bushat, si shpjegohet? Berisha është dyfish më i pëlqyer në Kosovë se sa në Shqipëri. Çfarë ndikon tek publiku i Kosovës? Të paktën në pëlqyshmërinë për Berishën, është aty me kryeministrin. Tre arsye do përpiqesha të renditja unë. E para është historia. Do me thënë, kush ka parë në Kosovë ndryshime demokratike në Shqipëri, pa dyshim e lidh me emrin e Berishës. Edhe historia është shumë prezente kur ti duhet japësh një përgjigje. E dyta, kjo mund të ngjalli pak diskutime, është përkatësia veriore e Berishës. Dhe këtë mund të diskutojmë. Dhe treta është fakti që kohët e fundit, unë jam i bindur që edhe për interesa ekskluzivisht politike të vetat, Berisha i është kundërvën disa projekteve jo të mira për Kosovën, që nga ndarja e Kosovës e deri në fund ke Ballkani hapur. Dhe kjo lloj prezence politike edhe ndan, por edhe të jep fansa mbështetës e tjerë e tjerë. Shpresoj që mos jetë më i fort faktori dytë, pra përkatësia veriore. Lulzim Basha ndërkohë? Është kjo më ka çudit. I parafundit në listën e pëlqyshmërisë apo mendimit pozitiv që ka në Kosovë? I pari për mendimin negativ. Çfarë ka ndikuar? Se ka marrë vulën Saliut, prandaj është kaq e thjeshtë. Se ka marrë vulën Saliut. Po është edhe për gjykatën speciale, domethënë